në islam protestat. Protestat nuk janë adhurim. Ai që i ndalon, duhet sjellë argument. Ne kemi një rregull në fenë tonë që thotë, në adhurim, origjina është që s'bën, është haram. Derisa të sjellësh një argument që e lejon. Në jetë, çdo gjë lejohet, derisa të vijë argumenti që e bën haram. Kjo është rregull. Kjo është një rregull që ka 15 shekuj që transmetohet dhe për të cilën nuk ka kundërshtim mes dietarëve të ehlisunetit. Të gjithë kanë rënë dakord se në çështje feje duhet të kesh argument ose përndryshe është haram. Çdo gjë që të bësh në fe është haram. Derisa të sjellësh argument që e vërteton që kjo është halal. Ndërsa në jetë, se si e ndërton njeriu jetën e tij, çdo gjë është halal. Derisa të vi argumenti që është haram. Për shembull, tha dikush, unë do të fal namazin me që ndodhi eklipsi i hënës ose eklipsi i diellit. Çfarë duhet i themi ne këtij tipit? Çfarë duhet i themi? Themi, e ke haram të falësh namaz eklipsi. E ke haram, është haram në islam. Thotë, po kam argument. Themi, ku e ke argumentin? Thotë, transmeton Ebu Hurejra, radhiyallahu ta'ala anhu, se në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka ndodhur eklipsi i hënës, ka ndodhur eklipsi i diellit dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka marrë një ligjërat, pastaj ka fal namazin e eklipsit. Themi, po, të falësh namazin e eklipsit është halal. Apo në fillim çfarë i tham? Çfarë i tham fillim? Është haram. Pse? Se kemi të bëjmë adhurim. Dikush tha, është mirë që kafën ta shoqërosh me ujë kur e pi. Çfarë duhet të themi ne këtij? Është haram apo halal? Ë? Halal. Pse? Se kjo nuk është fe, nuk është adhurim. Nëse dikush thotë është haram me pi kafën me ujë, duhet të thotë, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai që e pin kafën me ujë ka dalë prej sunetit tim. Themi atëherë nuk bën. Po përderisa s'ka hadith, atëherë lejohet. Është tradit që njerëzit në kryt 40 ditëve, mas e vdes dikush, t'i bëjnë 40-at. Lejohet apo nuk lejohet? Pse? Sepse është kthyer në tradit adhurimi. Pse tradit adhurimi? Në momentin që ti e përcakton me 40-ën, do të thotë se e ktheve si në ditë të shënuar. Dhe të deklarosh një ditë në mes të ditëve si të shënuar pa argument, nuk lejohet. A lejohen protestat? Protestat janë adhurim? Pra, adhurohet Zoti duke dalë në protest? Është forma adhurimi? Apo është një mënyrë për të arritur një të drejtë të mohuar? Është pjesë e jetës dhe rregullimit jetës dhe drejtave njerëzore apo është adhurim? Ta ndajmë një herë meselen. Jo, s'ka të bëjë me adhurimin, farë është çështje që ka të bëjë me jetën, përmirësimin e kushteve të jetesës, arritjen e të drejtave e tjerë e tjerë. Atëherë, përgjigja kush është? Lejohet. Nëse dikush thotë jo, është haram. Po pse është haram, mër zotni? Se s'ka dalë pejgamberi sa asem protesta. O vëlla, nuk po them hajde falim, as nuk po them hajde agjërojm. Ka dy mujë që na kanë prerë dritat. Nëse nuk dalim protest me bloku rrugën kryesore, si bjerë njëri mend për ne, po nuk erdhen mediat, po nuk folën gazetat, jo se s'ka dalë profeti në protest. Ky që thotë kështu, ka probleme në të menduar dhe në arsyetim. Ka thonë filan dietar, tek ne dietarët janë të gabushëm apo të pagabushëm? Gabushëm. Nëse filan dietar ka thonë nuk bën është haram, ka me dhjetra dhe qindra të tjerë që thonë është halal dhe e lejuar. Përderisa fjalët e dietarëve duket sikur përplasen me njëra tjetrën, atëherë ne duhet të shkojmë në parimet e fesë. Parimi çfarë thotë? Përderisa është jetë dhe nuk është adhurim, mënyra e jetuarit është halal.
Anë qofë se djetarë që thotë është haram, thotë nuk lejohet, sepse profeti ka ndaluar që njërzit dalin protest, të rejqëm, sepse u përplasën me hadithin. A lejohet alkoholi? Lejohet. Jo, po ka argument që e ndalon, tak të rejqesh. Thu, jo, që ka haram. Në regull? Edhe puna e protestave. Pa askush nuk mund të ndaloj protestën me pretekstin se profetis ka dalin protest. Pse? Profetis ka bo shumë gjona që bëjmë nesot. Dhe i bjerë me inalu të gjitha. E nuk e thot këtë vetëm si njëri cili nuk është në regull në arsuetim. Pa mire, së takë frilla, po nëse ka për djetarëve që... Djetarët kanë folë për një situatë caktuar që është Arabia Saudite. Pse, sepse aty është një shtetë, ku di gjonë, tjere, gjykohet me shëriatë, po të qojë njëzit protesta, prishet regulli, prishet qëtësia, futen shijat, futet pluralizmi politik, liberalizmi, demokracia, kapitalizmi, ka rreziqe. Dhe dietarët kur flasin për diçka flasin duke jetuar situatën. Dhe ata kur flasin për Arabinë Saudite flasin dhe bën shumë mirë që ndalen një gjë të tillë, që mos e hapet rruga fesadit dhe shkatrimit. Por kjo nuk mund të jetë një fetva e saktë për muslimant e Evropës, as për muslimant e Amerikës, as për muslimant që jetojnë në vendet ndryshme të botës, që protesta është një prej mënyrave ku njeriu shfaq se janë shkelur të drejtat, mund të kërkojë të drejtat e tjera etj. Prandaj kuptohet qartë se ata hoxhallar ose njerëz që i marrin fetvat e dietarëve shabllon i dhe i zbresin në realitete të tjera nga realitetet që po jetojnë dietarët kur i kanë dhënë këto fetva, themi se kanë probleme këta njerëz në kuptimin e mënyrës se si i perceptojnë gjërat në fe, mënyrës se si i perceptojnë gjërat në këtë kuptim ne nuk i akuzojmë. Nuk i akuzojmë, po me kuptimin që janë dritë shkurtër, janë mendje shkurtër, nuk i kapin gjonët. Dhe për këtyre njerëzve është mirë mos me marr fetva, sepse akoma janë të papjekur për problemet dhe hallet dhe situatat në të cilat jetojnë muslimanët.